Shqipëria pritet të përbollet me një tjekër rritje të fortë të çmimit të naftës. Sipas burimeve nga tregu i hidrokarbureve, brenda 48 orëve, çmimi i naftës mund të rritet me 20 deri në 40 lekë të reja për litër, duke e çuar atë nga rreth 173 lekë aktualisht në afro 193 deri në mbi 210 apo 220 lekë për litër. Kjo lëvizje po konsiderohet nga qytetarët si një tjetër abuzim me tregun. Prej më shumë se një viti, çmimi i naftës në vend ka qëndruar pothuese i pandryshuar, rreth 173 lekë për litër, edhe pse në tregjet ndërkombëtare ka pasur luhatje të vazhdueshme. Madje, gjatë kësaj periudhe, si dollari ashtu edhe euro, kanë pësuar rënje, faktor që teorikisht duhet të kishin sjell ulje të çmimit të karburanteve në Shqipëri. Por kjo nuk ka ndodhur. Ndërkohë, sapo dalin lajme për tensione apo rritje të mundshme në bursat ndërkombëtare, efekti reflektohet pothuese menjëherë në tregun vendas. Ekspertët theksojnë se kjo tregon një reagim të njëanshëm, çmimet rriten me shpejtësi, por nuk bien me të njëjtin ritëm kur kushtet janë të favorshme. Rritja e re pritet të ketë efekt zinxhir në ekonomi, duke ndikuar drejt për drejt në çmimet e transportit, ushqimeve dhe shërbimeve, ndërsa barra më e madhe do të bjerë sërish mbi qytetarët.